Dje në periudhën nga ora 8 deri në orën 20 në zonën e sektorit për punë të brendshme në Tetov është kryer aksion kontrollues për sankcionimin e drejtuesve të mjeteve që drejtojnë automjete me shpejtësi më të madhe se shpejtësia e lejuar. Gjatë kontrollit janë zbuluar dhe sankcionuar gjithsej 106 drejtues mjetesh, nga të cilët 12 me shpejtësi mbi 70 km në orë më shumë se shpejtësia e lejuar. Prej tyre 81 shkelje të kufirit të shpejtësisë janë regjistruar jashtë vendbanimit dhe 25 kufizime të shpejtësisë janë regjistruar në vend banim. Gjithashtu, gjatë kontrollit janë sankcionuar edhe 20 lloje të tjera të kundërvajtjeve rrugore. Sektori për punë të brendshme në Tetov apelon edhe një herë për dorësit e rrugës që të respektojnë rregullat rregulloret dhe kufizimet në komunikacion, të rregullojnë shpejtësinë sipas kushteve të rrugës, të kontrollojnë me kohë korrekcinë teknike të automjeteve, sidomos të frenave dhe aparateve drejtuese, por edhe sinjalistikën ndriçuese, gomat dhe sistemet të tjera. Në këtë mënyrë ata do të kontribuojnë drejt për së drejti për sigurinë e tyre dhe sigurinë e përdoruesve të tjerë të rrugës.